Historia e trish Dionisi zbuloi përse i vendosi i macës emrin Sokol. Dionisi në një bisedë me Elcën ka treguar një histori të trisht me macën. Fermeri ka rëfyer se macja e tij quhej Sokol, por ka ngordhur para pak kohësh. Menjëherë kur ka hyrë në ferm dhe ka parë macën, ai vendosi ta quante Sokol. Dionisi shpjegoi se ky ishte edhe kuptimi i emrit Sokol tek macja e fermës, edhe pse është në gjinin femërore.